Mirë të gjithëve. Një vend të rëndësishëm brenda resurseve të mëdha natyrore që ka Kosova zën mineralet e Kosovës. Ndërkaq në kuadër të këtyre mineraleve dhe të resurseve tjera mineralet e Kosovës janë edhe gurët. Cila është gjendja e gurëthyesve sot në Kosovë, që sa kontribuojnë ata në vendet e punës në Kosovë dhe sa kontribuojnë në të hyrat e përnjëhershme, një e hyrë që regjistrohet rregullisht në buxhetin e Kosovës. Për këtë temë do të diskutojmë sonte me ftuarit tanë zotin Ramis Krasniqi, drejtor i Komisionit të Pavarur për Minera dhe Mineralet të Kosovës. Mirëmbrëma zoti Krasniqi. Besim Zogaj, drejtori i Inspeksionit të Agjencisë së SUBVENCION të Kosovës. Mirëmbrëma mirësevgjut. Zoti Hasan Gashi, profesion kompani e gurëthyesve Benita. Mirëmbrëma mirësevgjut. Dhe zoti Skënder Krasniqi është kryetari i bordit të udhës së afarizve të Kosovës. Mirëmbrëma zoti Krasniqi. A mund të na tregoni Zotë Krasniqi, si kategorizohen gurët si pasuri minerale e Kosovës, në cilin sektore dhe sa është e pasur Kosova me llojshmërinë e gurëve dhe cilësinë që kanë këta gurë së pari? Fillimisht ju falenderoj për ftesën dhe nëse e kam kuptuar drejt, më thonë fjala vetëm për gurët që përdoren për ndërtim. Edhe për gurët e përpunuar. Realisht në Komisionin e Pavarur për Minera dhe Minerale kemi një numër mjaft të madh të ndërmarrë që merren me shfrytëzimin e gurëve të licencuara. Gurët zakonisht në Kosovë përdoren për rrugë, për ndërtimin e rrugëve dhe për si produkte finale, domethënë prej gurëve mund të formohet edhe llaçe të ndryshme për ndërtimtari dhe betone. Domethënë në Komisionin e Pavarur për Minera dhe Minerale përveç licencave për shfrytëzim, të cilët e shfrytëzojnë gurin me minim ose pa minim, ata e shfrytëzojnë edhe gurën e lumenëve. Përveç gurëve që përdoren kryesisht për ndërtim, në Kosovë në kohën e fundit janë hyrë në treg shumë edhe shkëmbë dekorativ, gurë dekorativ, nga të cilët kemi një numër të konsideruar të licencave të shfrytëzimit, të cilët merren me shfrytëzimin dhe përpunimin e këtyre gurëve dekorativ, që është një biznes mjaft profitabil dhe mund të them se Kosova është deri diku e pasur edhe me gurë dekorativ. Do me thonë kryesisht shkëmbët që shfrytëzohen në Kosovë, shfrytëzohen për ndërtimin e rrugëve, për ndërtimtari dhe për gurë dekorativ. Është një lloj shkëmbëve të cilët ne i quajmë mergele apo gjelçorë të mergelizuar, të cilët kryesisht përdoren për prodhimin e cimentit. Këto janë pika shkruar dhe më thonë për çka përdoren shkëmbët në Kosovë. Sa ndikon ky sektor, ju jeni një nga agjencitë që krijon tyrat më të mëdha të përnjëhershme në Kosovë. Sa është guri kontribues në këto tyra? Komisioni i Pavarur për Minera dhe Minerale vitin e kaluar ka realizuar 32.200.000 euro të hyra për buxhetin e Kosovës dhe jemi institucioni i tretë që krijojmë hyra për buxhetin e Kosovës. Mirë po këto të hyra nuk janë vetëm prej shfrytëzimit të gurëve, por janë edhe prej shfrytëzimit të resurseve minerale tjera, siç janë çmyri dhe mineralet metalike. Kryesisht Kosova nga shfrytëzimi i gurëve dekorativ krijon të hyra dikon prej 7 deri në 8 milion. Mirë po vlen të ceket se ngritja e të hyrave për buxhetin e Kosovës ka shtuar rritje prej çdo vitit në vet. Do me thonë sot Kosova ka një numër mjaft të konsiderueshëm të gurorëve, të cilat lirisht mund të them se krahasohen me të gjitha gurorët në rajon. Edhe për ka mënyra shfrytëzimit, po edhe për nga kultura zyrtare, siç themi ne, sepse kanë krijuar një traditë mjaft të mirë të shfrytëzimit dhe të përpunimit të gurëve të fortë në Kosovë. Faleminderit. Vazhdojmë ju. Zoti Zogaj, sa ka degradim me gjithse gurët kanë përparësi të vetë në sektorin e biznesit, në krijimin e vendit punës, mirë po edhe në krijimin e tyra buxhetit në Kosovës, po në shesim tjetër i madh është degradimi i ambientit në Kosovë. Për shkak të shfrytëzimit të pakontrolluar të gurëve, kryesisht të gurëve të që përdoren për rrugë, por edhe të rrërës të rëmenive të gurëve tjerë, sa po degradohet ambienti nga gurëthyesët përgjithsisht Kosovë, edhe sa janë nën kontroll përpunues të gurit dhe gurëthyesët përgjithsisht. Fillimisht më lejoni që të përcaktoj pak bazën ligjore dhe detyrimet që i ka Inspektorati Qendror
rreth kontrollës së zbatueshmërisë së ligjit të përpyje, me që është fjala për gurorët edhe është fokusuar vetëm tek pjesa e gurëve dhe inerteve tjera që përdoren më shumë për ndërtimin e rrugëve pa përjashtuar edhe sektorin tjetër ose gurë tjetër ose minerale tjera që e përmendi edhe paraforsi nga Komisioni për Minera dhe Minerale. Unë duhet të them se shumica e këtyre aktiviteteve zhvillohen në pyetje toka pyjore, që sipas ligjit për pyje 2003 edhe plotësim ndryshimit të ligjit 03/153 dhe ku disa kompetenca janë kalkaluar nëpër komuna, dhe është përgjegjësi e Agjencionit Pyjor të Kosovës, edhe çdo procedurë e ndërrimit të destinimit të përkohshëm paraprakisht duhet të merr pëlqim nga Agjencioni Pyjor i Kosovës, edhe varësisht prej pronësisë së pronës. Atëherë nëse ka vetëm nëse prona faktikisht është private ose e ndonjë institucioni tjetër, atëherë merr vetëm pëlqim, kurse nëse është prona shtetërore, atëherë hartohet edhe kontratë. Është një shqetësim që e përmend edhe ju, sidomos edhe popullata, sepse në farë mënyrë kur të shohin gurore krijohet një përshtypje se ka degradim, edhe faktikisht edhe ka dhe degradim të këtyre pasurisë ose kësaj pasurisë kombëtare që ka, po nuk mund të themi që është në atë nivel ashtu siç duket, për arsye se janë një varg institucionesh që i kontrollojnë këto gurore, dhe mund të themi që numri i këtyre guroreve që punojnë ilegalisht pa kontrata është numër i vogël, për arsye se janë një varg institucionesh në kuadër të Agjencionit Pyjor të Kosovës, ka drejtori koordinuese, ka në komuna rojet e pyllit që janë të obliguar të përcjellin çdo aktivitet që zhvillohet në pyjet toka pyjore, prandaj është inspektorati qendror i pylltarisë, i cili ka 12 inspektor të ndarë nga 2 inspektor në secilin region. Kemi bashkëpunim të mirë edhe me Komisionin për Minera e Minerale, edhe me institucione tjera, edhe kështu që mund të themi se mund të jap edhe shifra që sigurisht gjatë zhvillimit të misionit do t'i jap, por nuk është një numër aq i madh i gurorëve dhe një sipërfaqe aq e madhe e këtyre gurorëve. Shqetësimi më i madh është tek ato gurore ose tek ato operatorë që zhvillojnë këtë veprimtari në mënyrë ilegale. Kurse ata që zhvillojnë në mënyrë legale kanë kontroll, edhe ajo që është më kryesorja kanë edhe një garancion bankar që kjo është një ndërrim i destinimit të përkohshëm, edhe mbas përfundimit të punimeve, domethënë kompanitë janë të obliguara që ta kthejnë këtë sipërfaqe në gjendje të mëparshme ose në gjendje shumë më të mirë sa që ka qenë, me që drejtori KPM-s përmendi edhe disa të hyra që nuk janë për të injoruar, domethënë madje renditi domosdoshmë në kuadër të institucioneve e pesta me sa duket është në Komisionin për Minera e Minerale, po përmendi edhe për Agjencionit Pyjor të Kosovës, domethënë që nuk janë shumica, nuk është krejt kjo e hyrë që është ndjerë vetëm prej mineraleve dhe prej gurëve, prej qerasje që në faktikisht në marmi, po edhe prej sektorëve tjerë, po pjesëmarrja më e madhe është e tokës me qera, domethënë që kemi diku 2 milionë euro brenda vitit, domethënë vitin e kaluar, domethënë kemi qenë të hyra diku rreth 2 milionë euro. Kryesisht për gurëthyes. Shumica janë prej gurëthyesve edhe prej tokave tjera që jepen me qera për bujësi, apo shumica për arsye se vetëm në Agjencionin Pyjor të Kosovës një operator ekonomik që ka vetëm 5 hektar paguan 10.000 euro në vit, domethënë 20 cent në metër katror në vit nga qeraja, pa përjashtu edhe obligime tjera që i paguan tek institucione tjera, sidomos te Komisioni për Minera dhe Minerale. Kur jemi tash në kryemin e ndërtimit të autostradave, a ka apo jo kapacitet e Kosova që të furnizojë me gurë gjithë këto projekte? Edhe si është i shpërndarë, a keni një politikë ju që e shpërndani pak a shumë shfrytëzimin e gurorëve në mënyrë që të mos përqendrohen në një vend të shkatërrohet ambienti masiv në një zonë caktuar? Jo, faktikisht a ka kapacitete Kosova për gurorë dhe për këtë ndërtim të rrugëve, besoj që është më kompetent me fol drejtori i KPM-s, po në besoj që ka. Prandaj edhe në këtë këndvështrim duhet të shiqojmë edhe gurorët atëherë kur të tjerë na akuzojnë ose thonë shembull se ka një degradim, për arsye se na përveç që kena nevojë që të kemi një ambient të pastër ose pyje të mira, të mbrojtura, nuk duhet përjashtuar sektorët tjerë, se kemi nevojë edhe për gurë, kemi nevojë edhe për minerale, kemi nevojë për shfrytëzim të gjitha këtyre resurse, po me një shfrytëzim të qëndrueshëm. Zakonisht po përcillet trendi i autostradave nga po shkon, tash i kemi një fokusim më të madh në pjesën e regionit të Ferizaj që përfshin komunat Kaçanik edhe komunat tjera të këtij regioni.
Dhe me thonë, për cilët ky trend, po, unë mund të them se ka kapacitete Kosova, edhe nëse e kena një gatishmëri dhe një bashkëpunim mes institucione, mund t'i kontrollojmë ta operator, edhe do të kemi edhe shfrytëzim të qëndrueshëm të pyjeve toka ujore, edhe sigurisht se me politika cilat jemi duke aplikuar, pse jo që lihet hapësirë edhe për avancim të më të utjeshëm, dhe me thonë që ti detyrojmë ose ti si me thonë, një mënyrë të sensibilizojmë jo vetëm me masa ndërshkuese edhe operatorë që mbas shfrytëzimit të këtyre lokacioneve, dhe më hatë atje në vetëdijshëm se duhet ta kthejnë atë lokacion në gjendjen e mëparshme. A ka këso raste kur shty në gjendjen e mëparshme? Po, kemi një komision të përbashkët që është në kuadër të 3 institucione, Komisioni për Minera Minerale, nëse zgaboj ka 3 antarë, nëse zgaboj me antarë, 2 antarë janë prej Agjencionit Hyjor të Kosovës, edhe nduket një antar është në prej Ministrisë së Mjedisit, edhe ky komision mbas kërkesës se operatorit ekonomik se ka shfrytzuar lokacionin deri në terren e verifikon, edhe vetëm hartohet një raport nëse gjithçka ka shkuar sipas planit që zakonisht për pyetje dhe toka ujore hartohet në institutin ose në drejtorinë e prodhimit fitanor që kemi në PEI, edhe ka raste domosdoshmë që i kanë kthyer në gjendje të mëparshme, edhe unë besoj që është duke ecur në drejtim të mirë me gjithë ato vështirësitë, pengesat që nuk mund t'i përjashtoj që kemi edhe në institucion. Faleminderit Zoti Krasniqi, si po trajtohet ky sektor i biznesit në Kosovë, sa ka trajtim adekuat edhe sa ka ligje që rregullojnë mirë funksionimin e gurëthyesve edhe të guroreve përgjithsisht në Kosovë. Me gjendje se ju përfaqësojnë direkt interesat e biznesit. Faleminderit Bexhet. Oda afarizmit Kosovës e ka trajtu edhe si çdo sektor tjetër dhe ka një kohë gjatë që është u marrë me sektorin e gurëthyesve dhe gjatë kësaj kohe ka pa probleme të mëdha të bëhet biznes në këtë sektor. Do thonë edhe përkundër që qeveria e Kosovës edhe KPMM-ja këto janë duke bërë përpjekje, prapse problemi të bëhet biznes në këtë sektor është evident. Do thonë arsyeja edhe kësaj se na në vitin kaluar kemi qenë në vendin e 60 të bëhet biznes, kemi ardhur në vendin e 40, prap investimet e huaja mungojnë shumë për të bërë biznes. Ajo që ka po oda afarizmit, sidomos në këtë problem në fushë, po edhe problemet e shumta e mëdha janë që ligjet nuk janë përputhje me njëra tjetrën. Ka ligjet e një institucioni që nuk janë përputhje me ligj tjetër, ose është ligji për minera minerale, por nuk janë të harmonizuar, është përputhje me ligjin tjetër. Pastaj janë udhëzimet administrative, që shpesh kundërshtojnë ligjet. Udhëzimet administrative janë kundërshtim me ligjin edhe taksat e dyfishta. Do thonë, çdo institucion që taks, pavarësisht që një taks është për të njëjtën taks është e ka dhënë një institucion tjetër. Për këto mundëm edhe detajisht ne kemi dërguar, meqense është projekt ligji për minera minerale në diskutim, ne kemi marrë pjesë gjatë kësaj kohe dhe është tu diskutuar, ne kemi dërguar disa kërkesa, të cilat të tregojnë që këto kanë shpërputhje ligjet njëra me tjetrën dhe janë ka e pengojnë të bëhet biznes. Për shembull, projekt ligji për minera minerale thotë se kozgjatja për një leje është 25 vjet. Ndërsa nëse tash ti për me fillu me një gurëthyes, me fillu punën duhet më marr mas pari 4 leje. Lejen KPMM, lejen filltari, të ambient edhe në komunë. Edhe njëra me të revoku, gjitha binë, automatikisht. Është një problem që ne kemi kërku që gjitha është diskutim edhe kërkesa është aprovu, por shpresojmë që më shpejt me u fut fuqi që gjitha të bëhen në një vend, në KPMM. Do thonë, mos kërkohet, mos shkohet në 4 institucione me lyp leje. Po kjo është problem për planin hapësinor të komunës. Po mirë, po të koordinohen. Nëse jepet leje, kërkohet leje për një sipërfaqe, një institucion të jep leje për komplet, për gjitha këto. Pas aprovimit nga institucione tjera. Pas aprovimit, natyrisht. Po ajo ti rregullon këto. Ta zëm, nëse ti e merr për KPMS, me afat 25 vjet, shkon
të pylltaria thotë jo, unë vetëm për 5 vjet japi. S'kom drejt më shumë. Edhe kjo automatikisht, cili investitor vjen me investu miliona euro për 5 vjet leje. Se mas 5 vjetë mundet me të revoku, ose du të me apliku prapë për leje. Problemi dytë është sipërfaqja. Të zonë, në që se një investitor dënë një sipërfaqe të madhe, pavarësisht dëshirës, vullnetit me bojë investime, e ka të kufizume në maksimum 5 hektar. Në me thonë që pengon automatikisht investitorin me bojë investime të më të maja sipërfaqe. Problemi tretë i madh është taksat. Kemi 2 lloj taksa. Do të thonë tantiemen të KBM që jep 50 cent ose 1 euro, plus tash agjencia pujore ka fut taks në tokë që në qira që e ka 20 cent për metër katrore për gurore. Anë që se e merë ti, në fakt aty nuk shfrytëzohet, sa aty nxerret guri. Edhe për nxerrjet gurit sipërfaqe paguhet KBM. Anë që se e merë ti për kullota, taksin vjetore ki 50 euro për hektar. A për gurore që nuk e shfrytëzon hiç, po vi që nxerrë dhe për çdo nxerrje e pagun KBM, pagun 2000 euro në vit. Dhe para me noti i ke 5 hektar, pagun 10.000 euro në gurore, a 500 euro në kullot ku e shfrytëzon. Ato nuk e shfrytëzon, po aty e nxerr, për përpunime i pagun prapë shtetit. Don është takse dy fish, takse rënd, se nuk i do të duhet ishte, ne kemi kërkuar që kjo të hiqet, se është jashtë zakonisht për i bëhet nga 50 cent, që është për i shkon 70 cent për vjetër kup. Edhe në treta është të garancionet bankare. Lypen 2 garancione bankare për të njëjtën sipërfaqe, e 4. Kemi bollë, kemi 7-8 sa tu, se ka qaq probleme, krimi zbomit biznes këtë drejtim sa garancione bankare. Kërkohet garancion bankar edhe nga PMM për sipërfaqen e edhe nga pylltar. Edhe shumë tjera të cilat do të diskutojmë gjatë. Me që të kalujmë të përfundojmë edhe me operatorin, se ju merr një pjesë direkt në problem edhe, po du me ditë se gurëthyesve zakonisht akuzohen për opinionit për shkak të degradimit ambientit, për shkak të zhurmës që bënie, cilat janë kushtet që ju ofrohen për me bo biznes në Kosovë? Fillimisht i përshëndes juve dhe televizionit tuaj, përfaqësoj Benitin kompani, jemi inxhinieri minjera, VIP i këtij sektorit, bashkë me Ramizin. Shkurtimisht unë du më nalë të një pyetje jotja, faktikisht llogarit tonë që investim që e bojmë në grure, edhe tonë që shfrytëzim të resurseve, po të këshëm shfrytëzu tokën pyjore, do më llogarit lëmejt, të këshëm degradu lëmejt edhe tokën e Bukës, ku është Gjendja e Kosovës. Na jemi për kompanive të para, unë përfaqësoj Benitin kompani, për kompanive të para që e kem lanë shfrytëzimin e rerës dhe zhavurit, edhe në orientu ka bjeshka, shfrytëzimin e gurit gëlqëror. Me arsye si sa do pak të arrujmë një ambient që është po dhe ndishëm edhe ambjenti i gurit në shkem, po shumë e ndishëm si kur të këshëm degradu liqejt edhe tokat e Bukës të Kosovës. Faktikisht është një lamije raun, Ramizi dinë se i përkasim një lamije, po është domosdoshmëri të shfrytëzohet një resurs që e kem na kosovarët, se së në shkojmë me bon biznes ta e me morë cilin dhe tjetër në shtetë fëqin agregat për prodhimin e... Ka ndodhë që edhe në shku, po interesan jenë që shenë... Dëmo, është domosdoshmëri shfrytëzimi i resurseve. Sfidat, na kem një mori sfidash, ky përfaqësuesi i udës të afarizmit e saktaj, disa për tyne, kozgjatjen, taksën, e kem sipërfaqen e limitizuar shumë, që Ramizi din për me shfrytëzu një projekt, mu nuk për dit ashtë për binë ndeshë edhe me KPMM se mas pak të du në konë 5-10 hektar për një karierë më bon me pas një fushë veprimit edhe një karierë më bon më duk të mënë që shlypët me konë një karierë me të në parametrat, po neve për në imponohet për morëm një hektar e gjysë 2, po du të me bon si një pusë me shfrytëzu një resurs me kushte shumë shtira. Dhe më janë dhe sfida që me bo biznes është shumë randë, dhe më është faktikisht po ndikon direkt të operatorët ekonomik të cilët po kanë qef me bon biznes, ju ka qef, po nevojë domosdoshme me bon biznes të mirëfit, edhe me zhvillu, edhe me investu, na po flasim për investorët mrenshëm, se llogarit një investorët jashtëm, i thonë hajde se vish 5 hektar e ki, edhe në qëta 5 hektar bën çka dush.
Po flasë për atë operator. Do të thotë një operator ekonomik nuk ka drejt me shfrytzu hapësinë më shumë se 5. Absolutisht s'ka drejt. Po flasë për ata kur operatorë ekonomik të cilët kanë pëlqim dhe kontratë me Agjencionin e Pyjeve të Kosovës. Me çfarë rregullore, me çfarë ligjesh nuk muj me cekun në thirr Agjencioni i Pyjeve të Kosovës, se kemi sot në besimin, na tregon që e kanë limitizuar edhe kanë bon këtë ngushtim të sipërfaqeve si është 5 hektar, për mua personalisht, për kompaninë që përfaqësoj, është sikur me desht, me ngulfat, me çdo kusht, mos me lëmë me bë biznes. U lidhën shqetësimet të paktën 4 i evidentova unë, më shumë me Agjencionin e Pyjeve të Kosovës, edhe dashta për hir edhe të kolegëve që jemi këtu në mision, edhe të shikuesve të televizionit juaj, të jap disa sqarime. Domethënë unë plotësisht pajtona se ka barriera, ka pengesa, edhe ngulfatet afarizme se të bëjt biznes me këto barriera që janë. Përzo, përfaqësuesi i Benitës kërkoj të dinë se cila është baza ligjore. Domethënë baza ligjore, sepse ne nuk guxojmë pa bazë ligjore ta bëjmë këto veprime. Ekziston prej ligjit për toka bujqësore. Masanena është udhëzimi administrativ 41/2006 për ndërimin e destinimit. Prej atij udhëzimi që kalon hapësirë dhe që të rregullohet çështja e pyjeve toka pyjore me udhëzim është udhëzimi 10 për 2010, ku atëherë kem pas probleme edhe me Komisionin për Minera Minerale, sepse në udhëzim tonin ka qenë domethënë që jo 30% e planit të kultivimit jetë garancion bankar, po 100% që ka qenë një 4-5 muaj domosdoshmë se cili prej kompanive është ngulfat, atëherë kem bërë atë ndryshim me udhëzimin 01/2011, kur e kem bërë 30% të vlerës së planit të rikultivimit. Mirë po, a ka probleme edhe sa i përket kozgjatjes? Domethënë, ne kemi probleme, për arsye se me ligj, domethënë tonin parashihet me ligjin për toka bujqësore, edhe me këto udhëzime, domethënë parashihet që e kozgjatja mos tjetë më e madhe se 5 vite, edhe sipërfaqja mos tjetë më e madhe se 5 hektar. Po gurëthyesve sa hyn në toka bujqësore? Jo, toka pyjore po tas. Toka pyjore. Jo, është ekskluzivisht për toka pyjore. Mos e keq kuptoni pse është mos e keq kooperojmë na si operator ekonomik gurore, nuk ka të bëjë me tokë pyjore, domethënë nuk ka diçka që mund të nxjerr tipi asaj se guri është. Ajo sipërfaqe si mundet me konaj shkurr, mundet me konaj jo profitabile, mal i klasës ma tot që mundet me ekzistuar. Ta sqarojmë definicionin se çfarë tokë pyjore është sipërfaqe në bazë ligjit e përcaktuar që ose dedikuar për kultivimin e pyjeve. Edhe ato shembull listë poseduese lokacionin ku operon kompania juaj dhe më thosh që është mali klasës të 5 ose 6, unë e kuptoj domosdoshmë ato ku ka gur nuk mund të jetë mali klasës të parë, po megjithatë është mal. Është mal edhe kështu ligji e përcakton. Po të jap disa sqarime sepse janë shumë interes edhe për ju edhe për sipërfaqja të madhe 5 hektar. Taksat 27 për metrën katror. Dëgjova atë periudhës afarizmet tha që e kanë fut, u duk sikur kanë fut cilësi. Kjo është udhëzimi domethënë 2005 ose domethënë prej 2005 është ky udhëzim, edhe kjo çmimore që përcakton. Domethënë mirë po. Nëse më lejen edhe vetëm kjo sëra këtu se edhe a jemi gjithashtu shqetësime që janë të ju janë shqetësime të tona. Se gjatë punës terreni kemi pa që me të vërtetë janë të barriera për biznese. Ligjin e ri që faktikisht i ka kaluar gjitha procedurat sa i përket hartimit edhe gjitha procedurat tjera përveç asaj në qeveri edhe në parlament. Na e kena për raport që kozgjatja e një kontratës, një gurorës, ose të një biznesit tjera që merret përzoshtron me energjinë e erës, të jetë në koordinim ose në harmoni me licencën që lëshon institucioni adekuat. Automatikisht, shembull kontrata që bëhet në Agjencionin Pyjor të Kosovës për një tokë pyjore ose pyll, në momentin që licenca është 30 vite, automatikisht do të jetë edhe kontrata për 30 vite. Ose nëse është kontrata, shembull licenca për nga zyreja, për 25 vite, atëherë jo po folni për tarmën. Po ligjin nuk ama po folni për tarmën, e tashmja është Gjendja është e të merruse. Po kisha thonë që është të merruse Gjendja, po Gjendja është... Me qitë 2.000 euro hektar për një hektar, në vetë, për guror, për gur. Edhe ai nuk e shfrytëzon hiç. E mja qitë 50 euro për kullota,
Jo, nuk është e njëjtë si kur to ka bujqësore për kullosa. Jo, po edhe kullosa në malë 50 euro është e këtiri. është kullos, edhe nuk është përfitimi prej kullosës, prej sektorit lektorisë i njëjtë me sektorin e minerale. Për minerale e kanë caktu taksin të tërkush. KPME e ka taksin për minerale. Ti nuk cakton taks, ti po vetë cakton taks, 2.000 euro haraq për mi mbledh pare që me rritë këtë kostën, me rritë të biznesit. Edhe tash, uzim administrativ. Ka uzim, në më thonë, ligji o diçka tjetër, uzimi administrativ, e tha, 2010 që është, që e kanë plëcu, këta e kanë dhonë, edhe si përfaqen. Uzimi dhe 2010 që e përcakton shmimin në lufta. Jo, e si përfaqen. Si përfaqen është edhe në ligjë. Edhe tash i qetë kë 5 hektarë. Edhe kufizën, edhe kufizën, qysh do më ardhë një investitor, do më investu 10 milion, 20 milion, 50 milion, të ja kufizën. Edhe si përfaqen, plus i qetë ka për 10 hektarë, për të zomi, do në mi morë nesër, 25 hektarë ka si pas këmë mbes drejt. 50.000 euro du të me pagu taks qëra vjetore, agjensonin pyre. 50.000 euro. Qysh e përvojat vend në tjera, ka akrasime? Por shqo, ajo është o hapsirë me qëra që ka mu këthy prakt në Gjendje. Për shfrytëzim gurëve, e pagun KPME, nuk ka nevoj me pagu gurëthyes, agjensin e pyjeve. Po më interesën, çfarë modeli është apliku kjo? Ka modelet njëta që aplikohen në vend në tjera? Nëse kam diçka me shtu të besimi. Realisht, që po thëtë ajodës ekonomike, unë e pagu 20 cent për metër katror. Minierat e kanë në fushën e veprimit që më ka dalshëm, që në gurore dhe më i kanë të shkallë të shfrytëzimit, edhe unë i marë 5 hektarë në shfrytëzim, ma shtrajnë për mbjenë si përfaqe mi pagu agjencionit pyje se sa shfrytëzaj KPME-s atë pjesën që e pagu i taksën 50 cent për metër kub, që e nëzeri. Dhe më nësëm, po du të me shfrytëzu qatë si përfaqe, si ta lidhi kontratën me agjencionin pyje, me njëherë du të me pagu 20 cent. Edhe faktikisht, na po plasëm jetë në Kosovë, 20 cent për metër katror, është tokë pjellore dhe është shtrajnë. 200 euro i këti në vetë, 200 euro një hektar për plasëm. Po plasëm një sëqarim. Mëso 20 cent është shumë e pajtona që është... Toka pjellore 20 cent është shumë hektari. Ka qenë iniciativë prej zyres e kryeministrisë, besoj që Ramizi e din, unë i kam dokumentit për para, dhe ma që me pregatit në nivel vendi të gjitha institucionet që shojnë licenca, edhe të pregatit një uzim administrativ për gjitha licencat edhe leje që shojnë gjitha institucionet, një që t'i harmonizojmë, të shofim ku janë pengesat, mangësit, që ka përnë. Dhe kjo është vitin 2013 për minerale, që e kom pregatit unë i caktum prej institucionit për nga vi, për zyres kryeministrit, mesin e tjera, këtyre shqetsimeve, që ju po i thoni që po i përmendi këtu, dhe ma në 2013, po zë shumë ka qenë një prej pyetësorve, shpjegoni shemull taksat arsituot edhe jo. Ka qenë kështu, po zë shumë. Taksa që e kena dhonë nësë institucion, prej 20 cent për metër katror, duket shpesht të jetë brengë për operatorët ekonomik, pasi operatorët ekonomik paguajnë edhe për sasin e mineralit në metër kub të KPME. Pra ndaj duhet Gjendja një zgjidhje të krijohen lehtësira për të mbruar pyet nga degradimi dhe shfrytëzimi i minerale pa kritere. Edhe ju po folni për 2013. 2013 vetëm diçka. Ana jam 2018. Mirë, vetëm thuhet para. Edhe vazhdon njëjta para një televizioni publik se është haraq, do më thonë marrë përgjithësi për fjalën që diçka tjetër është aja në bazë ligjore, por haraq është diçka tjetër. Prandaj unë muj me të majtë në përgjithësi. Ti thuaj është spengarkum, po haraq është diçka tjetër. Jashtë e pa logjikshme. Mirë, diçka ato do të kërkojmë pak haraq. Kërkon fjalën sot e klasike. Falje për atë. Po s'ka falje, po marrë përgjithësi për fjalën. Po, natyrisht është që maj. Dëgja, mas pori dua të sqaroj që me shqetësimet edhe të përfaqësuesit ndërmues Benita dhe Zoti Skënder, kjo toksa renta që paguhet në KPME, dhe me thonë lesht mundi me hy në internet edhe me shishu rentat në rajon, janë të vogla. Nuk janë mahmoja se në rajon, dhe me thonë. Edhe, po du me sjarru edhe për ju e dini, po edhe për opinionin kështu se smimurja e rentës minerore nuk e ka bon KPME. Ajo është aprovu në vitin kohën e fundit, dhe me thonë, herën e fundit është aprovu në Kuvendin e Kosovës në vitin 2012. Dhe me thonë, renta caktuar në bazë të një analize të tregut dhe të shteteve në rajon, ndërmjet që paguajnë në rajon,
edhe renta miratohet, mas pari punohet prej Ministrisë Zhvillimit Ekonomik, Ministrisë Financave, KPM-s, dhe në fund shkon në komision parlamentar dhe pastaj shkon në kuvend më aprovu. Sa i përket të rentes, do me thonë, mendoj që me minim, ndërmohet që shfrytëzojnë gurën me minim e paguajnë 50 cm, kurse ato pa minim në euro, për shkak se nuk kanë shpenzime gjatë minimit. Dhe kjo rejt nuk është e morë. Do me thonë nuk kemi pos ankesa as për ndërmorë në lidhje me të. Në scenariot, oda as bizneset nuk kanë ankesë për rent. Në scenariot veç për du me sjaru edhe për këtu garancionet. Garancionet bankore deri në vitin 2013, ju e dini gjithë, që janë pagu në kompanitë sigurimeve. Po ne se pjesëmarrës të amandamentimit ligjit, i cili u ndryshu në vitin 2013, kemi qenë prezent edhe këtë propozim për me pagu ndërmorjet në bank, e ka bu kuvendi, komisioni në kuvend, me thonë që është thirrur për minjera këtu. Edhe ne e kemi vrej që kjo realisht është një ngulfotje, edhe ne pajtuemi që është një ngulfotje për ndërmorjet. Sepse ndërmorjet që aplikon për shfrytëzimin e resursit, para se me morë licencën, duhet me pagu e kusht me deponu 25.000 euro në bank për 5 hektarë të azëm. Që realisht për ato ndërmorët që veç i kanë morë hopat edhe për dujnë me bon biznes, është një ngulfotje. E të se i ke edhe besim edhe ju të gjithë se ligji është një amandamentim. Edhe ne kemi propozu që t'i paguajnë bank, sepse ka dhe kompani të pandërgjeshme të cilat ato janë të kultivim, të me thonë fort. Nëse nuk rekultivuan, këpërme është obliguar me pagu një ndërmorë me rekultivu. Shumica nuk e kryin ato si pas ligjit edhe për këta o bon. Po ne kemi propozu që ato të paguan si pas shfrytëzimit që pëthu të s'kin. Për shumë mrena vitit, ndërmorja e shfrytëzën 1 hektar, aje duhet 5.000 euro me pas dhe përnuar në bank. Se nuk ka ndërmorja në Kosovë që mrena vitit mundet me shfrytëzu 1 hektar, ma shumë se 1 hektar. Veç ato për shumë që kanë kontrota me Bektelenken, që realisht këto kohët e fundit kanë posë disa ndërmorje, tjerat nuk mund. Kështu që ne jemi për me përkro gjitha ndërmorjet e me bon lehtësime edhe me harmonizu ligjin edhe me agencion pyjor që besime tha shumë mirë që është në amandamentim edhe besoj që do të bëhet. Tarvis pjavon në shambull e din hason edhe gjitha ndërmorjet ne në dhjetor të vitit kaluar edhe në shkurt vitit kaluar e kemi ftu gjitha bizneset. Kemi moj takim me ta të me thonë, bod për bod, edhe i kemi dëgju shqecimet e tyre, gjitha shqecimet. I kemi pajis me gjitha regulorët, gjitha uzimet, gjitha ligjet, sepse ndërmorët janë të obligume me raportu çdo tërmuj sasinë e resursit që shfrytëzojnë. Po du me thonë që dera KPM-s ka qenë e hopur çdo kohë, prej 8 në 4 për gjitha bizneset që kanë shqecime edhe për gjitha ato mundësit ligjore që kemi pos ne ju kemi ofru. Se buxheti, s'kenë veç pak, buxheti i KPM-s varet profitit kompanisë. Edhe ne nëse nuk i përkrohëm bizneset, ne nuk jem profit. Edhe zvogëllot buxheti shtë. Për me hapë, për me punu një gurëthyes janë 4 dyrë. Që duhet me konë funksionale... Unë ma kalla investoj 1 milion euro, se sa i marrë 4 licenca, 4 pëlqime, komunal, ambiental. Për du me qërua këta, ade bon pak fërë, ta shte unë besimin të me thonë, nuk për du me mbrojt besim, për du me mbrojt me janë spjegu ligjit. Qëllimi jonë me tregu realitetin që problemi ka biznes, për me mund një licencë, kjo biznesi ka problem, ju po pajtohni që klima e rëndet bomit biznes këtë sektor është, ka problemet maja, me ngulfate, qof me 25.000 euro, qof me si përfaqen, qof se dë një biznes, me mi bo 10 hektar, i duhet me hap edhe një biznes tjetër, për me morë si përfaqen, sepse e ka të pa mundur, më ka biznise që ju ka ndasht 3-4 biznes. Dhe thotë, një kompani ka ndasht, ju ka detyru me i hap 4-5 biznise për të njëtin si përfaqen. Për të njëtin hapsin, edhe pëse në KPM i ka 25 hektar, ta nuk jepin ma shumë. Kemi shtet në shtet, kemi 2 shtetë. Ata që përdu me thonë që kemi, sukur me konë një shtet tjetër, shteti i KPM-s, i jep 25 hektar, shteti i bujësis, i njësit bujësis, i jep 5 hektar, dhe me thonë se e u shtet tjetër. Do të ka munges të harmonizimit të kanë kusë e të ndryshme. Mas bori, s'kjen, do me thonë, për du me qaru, edhe për ju e keni qartë, për edhe mos mu keq kuptu opinioni.
ndërmorja që aplikojnë dhe që pajisin me licencë në KPM nuk morin licencë ati janë në institucion tjera. Që besimi ka është, në komunë merë një pëlqim apo konfirmim që veç pak që ndërmorja në vendin ku po dënë me investu të ason 5 hektar nuk bjen desh me planin urbanistik. Që është shumë ndërmorja. Veç pak ta përfundojnë dhe tani merë në fillon kush dëni. Në Ministrinë e Mjedisit, ndërmorja duhet me morë pëlqim për degradim mjedisit që e banë. Dhe me thonë, nuk është licencë. Në agencionin pyjor, kër është prona pyll, e merë një kontrol. Pëlqim edhe kontrol. Kur pajiset s'kenë me gjitha qëtu, që të shdënë edhe projektet, vjen në KPM edhe e dini fort mirë që na fotin për 30 dhe ka mu licencë. Nëse është e kompletuar, nëse është të me thonë... Dhe me thonë ti përmeni që të dyrë që i pëthat kjo jodës ekonomike du të me shku. Faktikisht, po të vyllë një vit e gjysë veç mu komplementu me këtë dokumentat e nevojshme me shku të këta dëgashme. 30 dit në komunë, 30 dit në agencion pyjur, një muj dëgjim publik në Ministrit Mjedisit dhe një konsesh në aplikut nuk jenë të linë dhe zingjirë. Pa përqim komunal. Ti mundesh me bo dhe 2 vjetë nëse nuk i kompletet dokumentat. Nëse i kompletet... Nëse flasim me një realitet. A për të gjënë, pa e pas përqimin komunal, unë së shkete... A për shkete, më në ka në rritje. Në gjenë sen pyrë, në shumë Ministrit Mjedisit, jenë të linë dhe zingjirë, dhe më çdo përqim i paraprin tjetrit, dhe më se cilë e ka 30 dit, Ministria Mjedisit e ka dëgjimin në publik, lutë në pësim, Ministria Mjedisit e ka dëgjimin në publik kusht një muj dit, mas daljes në gazetë. Edhe ato du të me qitë dëgjim publik në komunë që për me hap një gurore. Vim për Ministrisë Mjedisit, i vjesin qytetarë për rreth, a pengon gurorja, si pengon, nëse ka në qësë... Po mendon të do që me përjashtu kriteret edhe që i përdore dhe Evropa? Po mendoj, po mi zbut, mi do mundësi njëzë me bo biznes. Qështë me thonë investitori të ujë, hajde... Dhe ma të jetë paktin e ditë dhe ma që para se me qenë drejtoj inspektoriatit, ju marë edhe për dikun për 4 vite, ku më qenë në shqyrtim të kërkesa në teren. Të regoni ju si shqetsime nësi keni një prej kompanijire, ose tonën, personalisht, me fakte, me argumente, ose përfaqësuesi i odës safarizmit. Për institucionet, nuk po flasme për institucionet tjera të Ministrisë Mjedisit, se kena përfaqësuesin këto, po në të folë për institucionet të Agjencionit Pyjor të Kosovës, ose për KPM-n. A ka pas probleme jashtë ligjore? Po bes. Jashtë ligjore. Një mirë, veç ta përfundoj, nëse ka të një përmend edhe me emra të nuk është problem të... Nëse dinajna të hapun për gjithë shka. A tu që ka e në përsaktimi ligjore, unë nuk u të zëj me i thy ligjin, sepse maj përgjësi edhe nëse ju kini atë fuqi që me anëshkalu ligjet, atëherë veproni. Nëse me ndoni, ashtu që që përmendi para folësi, shemun se kjo është në kundërshtim me ligjin, edhe një oda afarizmit, nuk pas ka një grumbull të juristëve që ato me pa dit institucionin dhe me fitu rastin gjykat, atë nuk e di se çfarë oda afarizmit është. Po mos të flasmi gjona, sepse jemi para televizionit dhe para opinionit edhe para institucionit që di mirë se ç'është funksionon, sepse këtu pengesa që ju po i përmendin 2018, tash ne kena përmend 2013, kem pas madje takime edhe ndryshimet edhe për ligj, edhe ligjin vetëm e kena dërgu, por nuk jemi ata ne që mund tash ta bëjmë parlamentin edhe ta qenë ligjin të aprovojmë. Pikërisht është ta presioni i odës do të me qenë në parlament, sepse si do është përfitimi që ta merr mendja ty i institucionit, agjencionit, sa e merr 20 cent, apo e merr 10 cent, apo 5 cent metrën katror, përveç obligimit që e kena që me mbrojt të resurset, ose me këtu gjendën mbapashme. Ne nuk varemi prej të hyrave pagat tona, sepse pagat i pagun qeveria Kosovës. Mirë po, derisa është një udhëzim që përcakton këtë çmim. Kush e ka marrë çatë udhëzim? Udhëzimi nuk marrohet, po hartohet. Po kush e ka marrë ligjit? Kush harton? Zgjedhet për ligjit. Besim. Domethënë, secili derivat do të toksin. Kush i ka qitur? Jo. Besim. Unë tash nuk shkoj gjona që ashtu thjesht shkoj me ti, sepse nëse mendon që është ashtu atë po i rregulloj për namën e atij emisioni. Po fol për 2010, 2013, na jemi 2018. Unë kam vetëm diçka një shqetësim që ke përmendur 2013, mund me thonë edhe 2030. Edhe ti më thonë unë e kam përmend shqetësim. Po biznesi po vazhdon me pagush njëtin toks. Është në zyrën ligjore tek kryeministri. Po 2013 më fol. Se oda afarizmit nuk po e përmend shqetësimet edhe problemet që e përmendi gazetari në hapje të emisionit shqetësimin e qytetarëve që kanë për
për këtu gororë dhe për degradim të ambientit. Na përfaqësojmë bizneset. Po ne duhet kujdesme edhe për ato se na kena obligim ligjor. Për biznese. Edhe kështu që po ta marr një shembull. Pse nuk shqetësohet ose nuk ngrit shqetësimet, do të ishte shumë më mirë, mi ndihmu institucionet edhe agencionet të Kosovës, nëse je përfaqësues i odës safarizmit me na tregu se unë i kam të listu me 5 ose 6 kompani shembull që operojnë pa kontrata edhe ju bën konkurrencë jo lojale kompanive tjera. Çka jemi na? Po shka institucioni, po shka pagues? Po na e bojmë, po ju në këtë aspekt. Po qa me ngrit na? Na përfaqësojmë bizneset legale, jo ilegale. Në të afarizmit janë bizneset që janë të regjistrume legalisht. Ata që janë të regjistrume, zvinë më regjistrume të nëse s'monën me pagu. Unë të foli për që ato që janë legale, sikur rasti i Benitës, që ka qindra probleme të bëmë i të biznes Kosovë, edhe pse askush nuk vjen me investu me qëto kushte, që ka vetëm jonë herojt biznesit tonë, që bojnë këtë punë, me përkundër këto garkesa që i bëni ju, e shqecime që i përmeni për shembull para 5 vjetë i përmeni shqecim, edhe apet pas 5 vjetë unë i respektoj kompanit edhe Benitën, po nuk i konsideroj mesin e herojnë për ata dhe më thonë. Herojnë se pejtok sa ty një jetën ti. A mundu veç me shfurndo pas në një konkrete kam. 2005-ën, me sa kuptoj edhe ju një konxhari, edhe besimi vetë të konxharit, se i përket të dikasterit, kum pas licencë shfrytëzimi, 2005-ën dhe 2017-ën. Mu i kanë hargju resurset, jo në maksimum, nuk i kanë hargju krejt, po mu ka desht mu zhanu edhe për 2 hektarë, edhe për 3 hektarë, i kum pas 2, i kum pas 5. Tash, mu ka skadua fati që saj licencës të parë. Faktikisht, edhe KPMM-ja, edhe agencioni pyjeve, kam kusht, i kum pagu 10.000 erës për 2 hektarë me rikultivu. Me këthy në gjendin e me pashme, atëherë mi jam shel derën në vetit, me ngulfocit biznesin tem, edhe as licenca dytë nuk më vinë kur gjo. As licenca dytë së më vinë kur gjo. Për deri sa më shelit parën, se kam kusht, edhe më gjëbit për tonë. Jo që më gjëbit, faktikisht banka i ka pagu 10.000 erë garancion, se kam që ata rikultivimin, mirë po më du të me më shelën e menirën. Se faktikisht më është më imponu, se përthet e ki përfundu me këta, më nuk ki pun me ta, më shele këta e vazhdojnë licencën e dytë. Më shele rrugën në bërtonën e nuk kam ka shfëgjej. Ramez lutna e një mirë lamin sikurën e qka është pjesa teknike e laboratet, programet, projektet e shfrytëzimit, që du të më zhvillu karriera. Po të thëmë profesionalisht 10 hektar jenë pak. Edhe ato, agencioni pyur mi adhon, po ju mi adhon 10 hektar e mi pagu ka 20 cent me ngulfat biznesin. Po në bazë planit zhvillimit që zhvillohesh, pagu i dhe taks. Se jo si të hinsh në kontratë të ti, të thua pagu në s'pagun, a përna qitë me 20 cent metër katror. Besim, o shumë nëna. Jo me një fillim që është shumë nëna. Edhe në shqesimi këna ngrit mirë, po vetëm në janë Ramiz të nisim kam. Po si kur t'ishte pa as një cent si përfaqësja pyjore. A di qka do të kishte? Vërshim të kërkesave, sepse do të ishte uzurpimet për unë, këtë pjesë, sepse pa lek. Ja, kjesh po kozidit shumë kjesh qa pëzuti. Do të kishte degradim. Që kum menagjen njëri, që kum menagjen, le të menagjen mu, unë si kum kërku 5 hektar, nuk jum ka shfrytëzaj, le të na qetë drynin mu. Mona kena probleme në teren me shumë operatorë që i monin si përfaqës të edhe masalene shkojt të operatorë tjera. Mëse më shtinë rangun e operatorëve, për këtë arsye që nuk kemi operatorë, shumë ka operatorë shumë të sinqert, operatorë që... Jepi ka operatorit mirë, operatorit që i ka interes edhe institucioni këtina, edhe institucionit, edhe qeveria, edhe qytetari, jepi kra, jepi mundësi që ati operatorit letë, ato që se ka kra, mos i jep mundësi. Mos më shtim mund thes, sikur se cilin... Betelenka është operator, nuk është operator i panjuh, pra është operator i fort, që operën mirë, po mos më përqet për institucione vetëm vitin e kalum, dhe ma dikon rreth 120.000 ose 130.000 euro, është gjobit prej institucionit të rrëfejt smitriatit. Sepse këna gjithë të e kalime shumë, ose... Edhe mund njëtën ko, qashtu bënëm kontrol. Nëse unë të kalej kufit, njëtën ko bënëm kontrol të gjëshyne. A mundu me kalu të fjalën të Krasnisë? Hansonit si përfaqësuesi ndërmues Benita, dhe me thonë, dim shqesimet e juve që i keni në raport me si përfaqësin që ka do raportin licencës. Po unë kujtoj që komisioni që e përmene dhe besimi mahet ndërministror që është përbërë prej 2 anëtorën nga komisioni pavor për minja dhe minerale, 2 nga agencioni periore dhe 1 nga ministria e mjedisit, janë përgjes për të edhin Hasan për fillim në raportit që
ndërmorja nëse dënë me dorëzu një zonë të licencës, do të me punë kultivimin. Tash unë mendoj që na nuk i nacit kufit, nëse ti e ke shfrytzu për shembull një pjesë edhe dënë me dorëzu, me rekultivu, me ta mshirë rrugën më së si për forcën tjetër. Nuk ma marrëmënja që kanë duhet. Edhe komisioni apo inspektorët tonë që janë të rend, ata janë për me ndimu juve, ju me bloku, se unë e thashtë në fillim. Veç pak asan, do me thonë, na përveç uzime administrative që i nëzirëm si pas ligjit, dhe në gjithë operaturë në Kosovë, se kina bordi se ka punu një uzime administrativ në 2015, që është shumë i favorishëm për ndërmorët. Se dim që kanë të loshe shpesh edhe nuk mund me pagu rejtën. Si pas ati uzimi edhe s'kemi është të njëftum, dhe me thonë nëse ndërmorja ko kriza financiare, si pas ati uzimi mundet më orë në Komisione e Pavorë në për minera dhe minerale në Departamentin e Financat edhe me bon programimin e borqit. Dhe me thonë, e pagun 30% të borqit që e ka posë, edhe cilat i pagun me rota. Që është një përparsi shumë e mundhe. Mundet dhe një vetë me pagun me rota. Ose edhe ma shumë. Për kundër kësoj, të është të përmeni me në Benjoke, dhe me thonë shpesh ka qenë përfasusi i Benitës, edhe në Departament Financav, edhe në Teon, edhe gjithmonë i kemi bon zgjidhje, për shumë për 1 minim, ose 2 minime, mos me ngulfot, se është një në ati vëzimi që për shumë dhe pagun 30% që ndorë, edhe 3 muaj pastaj heq nuk o me pagu veç me lëvizaj. Do me thonë ligje, ja kina mundësu këtë kriter. Kështu që une pajtoj plotësisht që duhet më harmonizimi ligje, për me posë bizneset afarizëm më të mirë, edhe më të sukseshëm. Nuk, po du me një të po du me shfrytzu me pagu taksën. Po, shkëpë mëja, gjithmonë, edhe agencionë për jurë, ma mërmeni, edhe gjithë, jemi të përnu në drejtim që me kriju një krim shumë më të favorishme. Në mes të jetim si përveç shfrytëzimit e të gurit, du të me pasë edhe pjesën e oborit ekonomik, dhe më oborit që duhet të më. Faktikisht, jashtë asaj që eksploaton gurin, du të me pasë edhe 2-3 hektar pjesën tjetër që du të me përpunu qatë guri, se të së mund është me eksploatu qatë edhe me shku me përpunu dikun tjetër. Jenë ndërlet të asenet, që të fushën që e këmë shfrytëzuane, ta është du të me shfrytëzu për abar ekonomik, me vynë për seperem të gurit, lynë për punim më të tjeshëm. Faktikisht, këta ma qesin kusht me mbyllë licencën e kreve, mbyllë licencën, qysh me mbyllë licencën e, ku mi marë maqinat, kam i qu. Na përplasëm nëse e ki një operator serios edhe do me investu 1 milionere, 2 milionere. Minimum është 1 milionere në investim në mërfilt në gurure. 1 milionere është. Cili dush të investitorët i dush, hajde 1 milionere investuë, sa kom kontrat në agencionin pyrë, ola ki një vetë. Sa kom taks, ola 20 cent për metër katror, dhe me honë faktikisht për ngulfat në hap, për 5 jetët smoj vadas në lidhe. Se një 5 hektar du të minimumi 20 vite rezerva. Ju jepni në bazë rezerva. Një për në basë asaj që unë, po e kuptoj është mirë presjoni mu drejtu të Qeveria Kosovës. Për arsye se asë nga institucionet veç e veç nuk mund me ndëru këto ligje, sa do që janë të favorshme apo të pa favorshme. Ligji vetëm fazët e parlamentit nuk i ka kalu. Gjitha këtu shqetësimi kina bo sepse... Po, është ligjë që është në procedim i harmonizumë apo jo? Gjitha është i harmonizumë, unë e përmenda. A e marë parasysh rekomandime që ka ullë dhe afarizme të Kosovës? Po, ne kemë bërë edhe këtu i kanë bërë nështë të këtë kërkesën komën si këtë vitë, ose vitin e kalu. Na ligji është që dikun në rrëth që prej 2012-ës, po ta mënë ka shku në gati për shku në parlament, u prish parlamenti edhe zgjedhët edhe u bënu. Ta është i kena probleme prapë të qeveria, pra arsye se... Meta bërë që dhe i farveni thave se këshyni qytetarin sa dëmëteni me gurure. Jo, unë thash, na kena obligime dhe për qytetarin, është shumë normale. Na na kujdesme për ambientin, nuk kena obligime dhe për gurure, na kujdesme edhe për pjesën tjetër qytetarin. Shumë meta bërë që dhe me sharu për opinion, si na pengujmë qytetarin, me një plumë në gëllqeruar, si na mizit në shumë mirë, po sa këshëm pengu qytetarin edhe teritorin e Kosovës, si kur të këshëm shfrytzu limejt edhe tokat pjellore. Si që ta agregat që e marën për zhvillim Kosovës, do të marë që të në Kosovë. Dhe me onë faktikisht, edhe unë kam mosa parandaluset plurit, që edhe unë kam sistemin e spërkatis, e tajrimit e, që sa dhe pak e zbuti atë pluhur që është, po sa dhe pak është pluhur gëllqeruar. Me gjatë të përgjithësia bjanë ma shumë të institucionet, sa e vërket do të sami. E përmendë se i keni ik turistis shembull të shtratit të meve, që edhe në pajtona. Mirë po, nëse e merë një shembull vetëm Shqipërinë. Dhe më thonë,
Nuk mund është ti nëse i ke ikë problemit të shtratit lumeve dhe degradohen pyjet dhe tokat pyjore për arsye se është një shkencëtar, një thoni që thotë se nëse sot shkatrohen pyjet, sot do të ketë thatësi, nesër uri, pas nesër vdekje. Shkatrimi i pyjeve shkakton problemet e vërshimeve, të erozionit që dalin për mbytjet edhe toka bujqësore, edhe të lumeve që dalin për shtratat, gjithçka buron tek pylli. Prandaj na nuk jena, unë thash me konsiderat e shiqoj e përfaqësuesin e Benites që një tjetër është një prej kompanive shumë serioze. Po ka kompani tjera që as nuk lodhen shembull që të aplikojnë madje as kriteret më minimale. Na kena shqetësime dhe kena probleme, kena ankesa deri me ka 200-300 banorë që na vinë shembull ankesa për tyne. E çfarë që bëjmë atje? Do të thonë na mendoni që s'kena obligime për pjesën tjetër të popullatës? Prandaj duhet me kthyer në të dy anët, edhe të zhvillojmë bizneset, edhe të lehtësojmë bizneset, po edhe të ruajmë pyetjet, edhe të shfrytëzojmë në mënyrë të qëndrueshme, edhe të kujdesem për pjesën tjetër të popullatës, për arsye se Kosova jo rastisht porallitet në kuadër të vendeve me ambient më të degraduar dhe më të ndotur. Faleminderit. S'ken një minutë kohë që se jemi në fund të emisionit të ne këto kërkesa i kemi dërgu, po presim që me ardhë dhe kryetarja e komisionit në takim me bizneset në afarizmit, edhe që edhe njëherë t'ja dërgojmë gjitha këto problemet, problemet bëhen biznes, pse nuk përzhvillohet kjo. Po thomë që në Kosovë në përgjithësi klimat bëhen biznes është në nivelin shumë të ulët, sidomos në krahasim me rajonin, papunësia është shumë e madhe. Po e marr veç një shembull. Maqedonia me popullat njëjt i ka 750.000 të punësum, Kosova i ka 350.000 të punësum. 400.000 vendet punës më pak i ka Kosova. Vetëm totali eksport e Republikës Kosovës në 2017 ka qenë 346 milion. Eksportet në Maqedoni vetëm në janar 2018 janë 420 milion. Që tregon që eksportet që tregon që një muj eksport i Maqedonisë janë me 18 muj të Kosovës. Sa është klima e qysh sa buxheti tregon realiteti si në Kosovë duhet shumë punë për më arrit në një nivel më të mirë po me biznes. Qoftë me eksport. Kosova eksporton 300 milion, Maqedonia 4 miliardë e gjys dhe shumë probleme tjera. Nëse ke përfund, do të rasti që vetë shkurt shumë tutëm. Për shkurt, do me thonë, ne e cekën edhe pa forcë, se ligji për minia dhe minerale është në amandamentim, edhe gjitha këto shqetësime që i cekën përfaqësuesën ndërmorën, ne i kemi dorëzuar në Komisionin Parlamentar dhe shpresoj që shpejt ligji do të kalojë. Faleminderit shumë për kohën. Një sekond, plotësi. 10 sekonda. 10 sekonda. Kam qeft edhe dëshira, është domosdoshmëria gjithë operatorëve ekonomik që institucionet ndër veti let ta bini ligj për minera dhe minerale edhe mos ta ngulfatin biznesin. Po shpresojmë që ligji i ri i cili është në procedim sipër do të është i harmonizuar mirë dhe ka marrë parasysh po ne nuk kemi fajtor. Ka marrë parasysh rekomandimet e juve edhe të organizatave që përfaqësojnë interesat juve direkte. Faleminderit shumë për kohën, për komentet që kemi në subvencion. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim javën e ardhshme.